Në galerinë e arteve pamore Nikolet Vasia, pas ditën e së shtunës, është qelur ekspozita Melodia jetës e piktores Shpresa Milaqi Bajko. Për Adrianet, autoria tregon se titulli është përzgjedhur në përshtatje me periudhën e vështirë që kaluam, që ndër të tjera risolli në vëmendje vlerën e vërtetë të jetës. Ekspozita e fundit titullohet Melodia e jetës. Shkasu dha periudha që po përjetojmë, periudha e pandemisë, sepse këtu e kuptojmë se sa e rëndësishme është jeta, sepse çdo ditë na merr ai vrulli i përditshëm, puna, vrapi. Dhe në këto ditë shikojmë që çdo gjë është e çmuar. Sepse harrojmë veten, që jam munduar të sjell punë me gzim, punë të qeshura, me kolor, dhe nuk dëdoj asnjë lloj tematike që në rast se herë tjera i kam trajtuar tematikën e përditshmërisë, këtë rallë jam munduar të shmam, sepse kam desh të pasqyroj vetëm ngjyra, dritë, jetë. 27 punime në vaj, 27 në akuarel dhe 25 vizatime janë të ekspozuara për artdashësit, ku dominojnë peizazhet e natyrës i qetë. Nuk mungojnë as pikturat e frymëzuara dhe të realizuara gjatë periudhës së izolimit si pasojë COVID-19. Është një ekspozitë me rreth 27 punime në vaj, 27 në akuarel dhe 25 vizatime. Është ekspozitë e planifikuar para pandemisë, megjithëse punët janë punë të pjesa dërmuese është punë e vitit 2020, shumë pak janë të 2019-s. Rrisi janë punë të reja që kam sjell nga karantina dhe dy titullohen, një në vaj dhe një në akuarel, janë punime të titulluara karantinë. Besoj se ishte me gjithmonë periudhë e keqe që përjetuam, po ama ishte periudhë frytëdhënëse në pikturë. Dita e parë e çeljes së ekspozitës është shoqëruar me vizitorë të shumtë që kanë shijuar pikturat mbreslënëse të piktores të talentuar dursake Shpresa Milaqi Bajko. Ekspozita do të qëndrojë e hapur deri në datën 16 gusht nga ora 10:30 deri në 14 gjatë paraditës dhe nga ora 19 pasdites deri vonë në mbrëmje.